Kur është çështja te punët të cilat kanë të bëjnë me imanin tonë, cilat janë shenjat që një njeri është i sëmur në gjoksin e vet. Pra, e gjithë çështja e parë të cilën do ta përmendim është ngurtësia të cilën njeriu e ka në zemër. Çka do të thotë ngurtësi? Pakënaqësia e vazhdueshme që njeriu e ka në gjoksin e vet. Krejt sebepet i ka për të qenë i lumtur, mirë po nuk është i lumtur. Krejt shkaqet i ka për të patë mirëqenje, mirë po nuk është rahat. Ndjen ngurtësi në zemrën e vet, ndjen ngushtësi në zemrën e vet. Pra kjo është shenja e parë që tregon se një njeri, me thon, ka problem me brendin e vet, ka problem me imanin e vet, sepse parja s'mund të t'i bleje gjërat. Ka shumë gjëra të cilat mund t'i bleje parja, po ka shumë gjëra të cilat s'mund të t'i bleje pari. S'do me thonë se ke shumë pare, ke me pat edhe mirëqenje. Ka mundësi që t'ke shumë pare, mirë po rahati mos kesh. I kënaqet kur mos jesh. Për këtë arsye mos habitemi ne mbas njerëzve të cilët i shohim, ata të cilët i quajnë estrada muzikore, filmike, i shohim shumë të lumtur në për spote ose në për filma, shumë të lumtur. Mirë po pyet ata si ka hallin gjoksin e vet, me zemrën e vet. Pse shumë prej tyre përdorin drogë ose përdorin alkohol për ta larguar atë brengën edhe atë mërzinë e cila do me thonë është prej çka? Zakonisht vjen prej mosbesimit, ndonjëherë vjen prej gjunaheve e kështu me radhë. Kjo pakënaqësi edhe kjo ngushtësi që është në gjoks të shumë njerëzve duke i patur krejt sebepet për qenë të lumtur, pra vjen zakonisht prej gjunaheve ose prej mosbesimit, Allahu na ruaj. Pra kjo e para. Se shenja e dytë çka tregon se një njeri ka problem me brendin e vet, është se ky njeri çka e ka zemrën e sëmur e ngushton rrethin e shoqënisë. Pra nuk e zgjanon rrethin e shoqënisë. Përlaju me njërin, përlaju me tjetrin, zinu me njërin, zinu me tjetrin. Vazhdimisht pra nuk e zgjeron rrethin. Nuk është gojambël për ta zgjeruar rrethin. Edhe padyshim se kjo është edhe rezultat i gjunaheve. Rezultat se çdo njeri e shef se është nën ato. Vetën e vet gjithmonë e sheh se është më i miri, se sa është më perfekt, se sa është më i përsosur se sa tjerët, edhe pikërisht besimi ose mendimi se unë jam më i mirë se tjerët, pikërisht kjo është esenca ose thelbi i asaj e cila quhet mendjemadhësi edhe kibër. Shenja e tretë, çka tregon se një njeri ka thatësi, ngurdhësi në zemrën e tij, në imanin e tij, është edhe egërsia ndaj të afërmve. Egërsia ndaj të afërmve, çka nën kupton kjo? Shumë gojambël me shok, shumë i mirë, djalë i mirë me shok, kur del me shoqni, me thon folën edhe qeshën, ndërsa më së miri këtë kush e njohin familjarët e vet. E njeh bashortja e vet, e njeh nana e vet, e njeh baba e vet. Pra çka të vlen kur je i mirë me shok, ndërsa nuk je i mirë për familjen tënde? Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadith, më i hajrit për juve është ai i cili është më i hajrit për familjen e vet. Nuk ka thonë më i hajrit për juve është ai i cili është më i hajrit për shoqërinë e vet. Jo, përkundrazi fillimisht duhet të jesh i hajrit për familjen tënde. Kjo është numër 1. Pra familja, ti jesh i hajrit edhe ti jesh i dobishëm për familjen tënde. Pastaj në radhë të ditë vjen shoqënia. Ne nuk e themi kët, ose pejgamberi sallallahu alajhi wasallam se ka thonë për ta nënvlerësuar punën e shoqërisë edhe rrethit më të gjan. Mirë po fokusohu që më i mirë, më vepërmirë ti jesh ndaj kujt, ti jesh më vepërmirë ndaj atyre të cilët i ke më të afërt, pra nana, baba, bashortja, fëmijët. Pra këto janë ata të cilët duhet që ta shohin butësinë tënde, ta shohin sjelljen tënde, ta shohin urdhrin për të mirë dhe ndalimin prej të keqes. Çka ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? Kush për juve e shef një të keqe, le ta ndale ato me dorën e vet. Nëse këtë s'ka mundësi, le ta ndale me gojën e vet. Nëse s'ka mundësi, le ta ndale me zemrën e vet, por se ky është imani më i dobët. Pra të mundohemi ta ndalojmë të keqen, e sidomos në familjen tonë, kur ka ndonjë sherr, ndonjë haram, ndale me dorën tënde atë haram. Mos lejo të vazhdojë kjo haram. Shkule, shkëpute. Nëse këtë s'mundish, me gojën tënde. Nëse këtë s'mundish, atëherë me zemrën tënde, por se ky është pra imani më i dobët. Shenja e katërt e radhës se cila tregon se kemi problem ne me brendin tonë edhe me ngurtësinë e gjoksit tonë, është edhe çështja e dembelis. Pra çka është dembelia? Allahu e ka përshkruar në surën Taube çështjen e dembelis, ka thënë: "Wa idha qamu ila as-salati qamu kusala." Edhe kur ata
vinë për namaz, vinë me dembeli, vinë me përtaci. Pra kur është pyetja për namaz, vjen me përtaci. Pra Allah s.w.t. e ka bërë kriter, çështjen e namazit për t'i përshkruar për t'i përshkruar hipokritët, për t'i përshkruar munafikët. Allahu na ruaj prej nifakut, prej hipokrizisë. Pra kur vinë ata për namaz, vinë me përtaci, ndërsa kur vinë për ndonjë, për të shikuar ndeshje futbollistike, për të shkuar të luajt gurzi ose letra, nuk ka dembeli, s'ka përtaci as pak aty, me krejt vullnet. Kur shka për të shikuar një film, kënaqet, i buzëqeshen fytyra. Kur është për namaz, për ta falë namazin, qoftë në xhami ose ta falën në shtëpinë e vet, ka dembeli. Pra padyshim se kjo nuk është prej shenjave të mira të lavdruara. Edhe çështja e fundit me të cilën do ta përmbyllim këtë hutbë është çështja e cila ka të bëjë me një pikë shumë të rëndësishme. Një pikë të cilën duhet që ta kemi parasysh, e ajo është mësimi. Mësimi edhe leximi. Ne jemi ummeti i cili krenohemi dhe jemi krenar se shpallja e parë e cila ka zbritur ka qenë Ikra, pra lexo. A jemi ku jemi ne me leximin? Kur kemi përfunduar një libër prej fillim deri në mbarim? Kur e kemi lexuar librin e Allahut? Ndoshta ka qenë Ramazani i kaluar. Ndoshta me muaj të tërë ky Kur'an mbledh pluhur në rrafta. Kur e kemi hapur librin e Allahut, të lexojmë diçka. Ta lexojmë fjalën e Allahut, ose ta lexojmë fjalën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ose çka dim ne për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Çka dim për të dërguarin e Allahut? Dim ne për lojtarët, futbollistët. E dim historinë atyre, e dim sa vjeçar janë, e dim se ka bashorte, e dim sa golla ka dhënë këtë sezon, e dim se në cilin ekip ka luajt. Krejt me emër me mbiemër, e dim sa fëmijë ka grua, ka dashnore. I dim jetën e këngëtarëve dhe futbollistëve, edhe artistëve, e dim jetën e tyre deri në pikën e fundit. Çka dim për Muhamedit sallallahu alaihi wasallam? Ta pyesim veten tonë. Nëse e duam pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ta mësojmë historinë e atij, të lexojmë për jetën e atij, ta marrim si shembulltir pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Edhe në të dërguarin e Allahut keni shembulltir më të mirë. Pra ta dëshmojmë këtë dashuri ndaj Allahut duke lexuar librin e Allahut. Ta dëshmojmë këtë dashuri ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam duke praktikuar sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam.